Ministria e Brendshme akuzon Bashkinë e Tiranës se në mungesë të plotë transparencës, po pengon qëllimisht procesin e sistemit të adresave dhe se formulari adresarit të shpërndarë nga Bashkia nuk është ai përcaktuar në projektin e monitoruar nga OSBE. Bashkia e Tiranës refuzon të bëjë transparencën e parave që administron ndonse prej një viti. Kryetarisa e Rama transparencën e ka kthyer në kryefjalë të betejës politike në krye të Partisë Socialiste. Patrullimi përbashkët mes policisë shqiptare dhe asaj të Kosovës, si pari i këtij lloji, ka rritur sigurinë në akset rrugore kombëtare. Bashkëpunim mes policive të dyja vendeve do të zgjas për gjatë gjithë sezonit turistik. Uruguay është skuadra e parë që rek finaliste e botrorit e Afrikës. Latinoamerikanët kanë mundur 2-1 Korenë e Jugut në përballjen direkte, ndërkohë që në mbrëmje luhet sfida tjetër e çerek finaleve SBA Gan. Edicioni i 5-të Akademisë së Hyjeve ka mbritur sot në finale, fituesi i tij do zgjidhet në mbrëmje mes 10 finalistëve të mbritur në këtë fazë pas një gare të fortë të shfaqur në 11 javë spektakël. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në edicionin informativ të orës 19:30. Ministria e Brendshme ka akuzuar sot Bashkinë e Tiranës se me adresarin e saj të reklamuar si një sukses të dje nga kryetari Rama, në të vërtetë po pengon qëllimisht procesin e sistemit të adresave në mungesë të plotë të transparencës. Zëvendës ministri Brendshëm Poni ka deklaruar sot se Bashkia e Tiranës ka përdorur formular të ndryshëm nga ata të përcaktuar në këtë proces, në të cilët kërkon të dhëna personale në shkelje të hapur të ligjit dhe garancive kushtetuese për qytetarët shqiptar. Një ditë prej publikimit nga Bashkia e Tiranës lajmi se kryeqyteti ka më në fund një sistem të ri adresash, ka reaguar Ministria e Brendshme e cila pohon krejt të kundërtën. Zëvendës ministri Ferdinand Poni tha për media se sistemi i ofruar nga Bashkia minimalisht i mungon 130 rrugë dhe maksimalisht mund të bëhet pengesë për mbivendosje të popullsisë për shkak të dhënave të pasakta, por jo vetëm kaq. Sipas zëvendës ministrit, adresari që duhet ishte dorëzuar që në vitin 2009 ende nuk ka përfunduar dhe në mungesë të plotë të transparencës, Edi Rama ka penguar qëllimisht transmetimin e të dhënave në Ministrinë e Brendshme për të bërë pjesë e regjistrit kombëtar të adresave, siç janë rrugë, bulevarde, sheshe, si dhe numërtimi i çdo ndërtese sipas akteve ligjore nënligjore në fuqi. Dje zoti Rama u përpoq të mbulonte dështimin dhe paaftësinë për të implementuar sistemin e adresave me anë të një shfaqje butaforike, por të rrezikshme për qytetarët e Tiranës dhe për vetë projektin e sistemit të adresave, si një nga projektet më të suksesshme që po implementon Ministria e Brendshme. E zhvendit ju informojmë se sipas kalendarit dhe udhëzimeve të Ministrisë së Brendshme, Bashkia e Tiranës duhet ta kishte përgatitur informacionin e detajuar në sistemin GIS lidhur me emërtimin e pjesëve të publike të territorit që quhen, pra rrugët, bulevardet, sheshet, si dhe numërtimin e çdo ndërtese sipas akteve ligjore në fuqi. Ajo që Rama u përpoq të trumbetonte si sukses dje, është një punë që duhet të kishte përfunduar në janar 2009, pastaj në mars 2009, në tetor 2009 dhe në vazhdim, por fatkeqësisht edhe sot që flasim, informacioni nuk është i plotë dhe asë në përputhje me standardet e vendosura nga projekti për sistemin e adresave. Më konkretisht, materialit të bashkisë i mungojnë mbi 130 rrugë dhe mira ndërtesa që kanë korelacion teknik me këto rrugë. Zoti Rama, nga ana tjetër, në mungesë të plotë të transparencës dhe respektit ndaj shtetit ligjor, ka penguar qëllimisht transmetimin e këtyre të dhënave në Ministrinë e Brendshme për të bërë pjesë e regjistrit kombëtar të adresave. Fillimi i popullimit të njësive vendore duhet realizohet pas certifikimit të punës me materialin GIS dhe me rregullat të tjera të qarta lidhur me sistemin e informacionit që kërkohet. Cilët persona do të kryejnë popullimin, si do të menaxhohet informacioni që mblidhet, si do të transmetohet informacioni e tjera e tjera, procedura këto që për shkak të mos prurjes informacionit, në fakt, vetëm dy bashki nuk e kanë prur informacionit, Bashkia e Tiranës dhe Bashkia Prenjas. Dhe për këtë arsye, procesi popullimit nuk mund të filloj as dhe në bashkit e tjera, se në ndryshën a bën mbi vendosje, e emrash e problematika është tjera. Për Ministrin e Brendshme, qëllimet personale të kryetarit të Bashkisë Tiranë fshihen edhe në formularin e shpërndarë prej saj,
i cili nuk është formulari tipik këtij procesi, siç shihet edhe në këto pamje. Në formularin e bashkisë u kërkohet qytetarëve deri të dhëna personale si numra celulari, punësimi, arsimi apo dhe profesioni, çfarë nuk janë kërkesa të projektit, e cënojnë hapur konfidencialitetin e të dhënave duke rrezikuar vonimin dhe dështimin e procesit. Për më tepër, në shkelje të hapur të ligjit dhe garancive kushtetuese për qytetarët shqiptar, zoti Rama ka deformuar në mënyrë të paturpshme dhe të rrezikshme për projektin formularin e hartuar në Ministrinë e Brendshme dhe atje thotë që në bashkëpunim me Ministrinë e Brendshme. Shumica e informacioneve që kërkohen nga bashkia tek ky formulari i saj, gjasme. Numri i celularit, punësimi, arsimi, profesioni, vendi nga vjen. Pra nëse këtu në një shtëpi ai të pyet se edhe nga ke ardhur më radh, nuk janë fare kërkesa të projektit. Dhe cënojnë hapur konfidencialitetin e të dhënave duke rrezikuar në fakt vonimin dhe dështimin e procesit. Në fakt është e paqartë se pse Bashkia e Tiranës ka përdorur një tjetër formular, ndryshe nga i parashikuar në procesin e monitoruar edhe nga OSBE, siç është e paqartë dhe arsyeja se pse në formularin e bashkisë kërkohen të dhëna personale të cilat nuk figurojnë në formularin e Ministrisë së Brendshme. Duke u nisur nga këto fakte, Ministria e Brendshme i ka bërë thirrje publike kryetarit të Bashkisë së Tiranës të veprojë në përputhje me legjislacionin në fuqi, të sjellë dhe certifikoj punën e bërë sikundër dhjetra e dhjetra bashkie komuna, si dhe gjithë procesin e popullimit ta kryej në standardet më të larta të transparencës, efektivitetit dhe konfidencialitetit të të dhënave të tij. Ky ka qenë reagimi i Ministrisë Brendshme lidhur me adresarin e reklamuar nga Bashkia e Tiranës dje, por ndërkohë kjo bashki është e vetmja që refuzon të bëjë transparencën e parave që menaxhon. Ndonse transparenca është kthyer prej kohësh, gati prej një viti, nga kryetari Rama si kryefjala e betejës së tij politike e nisur në kryet Partisë Socialiste. Kështu, pak ditë më parë ajo ka refuzuar auditin e prefekturës së Qarkut mbi fondet që përfiton nga buxheti i shtetit me pretendimin se ky audit është i paligjshëm. Por ndryshe nga Bashkia e Tiranës, dy bashki të tjera, ajo e Qarkut të Vlorës dhe e Kamzës, që gëzojnë të njëjtin status si ajo e Tiranës, janë ushtruar kontrollit të prefekturës në respekt të plot të ligjit. Ndërkohë, në fokus të ditës sotme, ne do të kemi sërish rrugët e kryeqytetit. Në mjaft të lagje të Tiranës, rjeti i rrugëve ka degraduar thuajse tërësisht për shkak të mungesës së investimeve. Kemi bërë vëzhgimin tonë, është përgatitur materiali, ju ftoj ta ndiqni tani. Rrugët e kryeqytetit vazhdojnë të degradohen dita ditës, thuajse në çdo lagje, rrugë kryesore e dytësore janë lënë në mëshirë të fatit apo në dorë të ndonjë qytetari bujar që arrin të hedhë ndonjë kamionçin me inerte për të mbuluar gropat e pakalueshme. Ndodhemi në lagjen Mihal Grameno në rrugën Alivisha. Siç e shikoni nga këto pamje, gjendja është kritike. Qytetarët tregojnë se janë bërë disa riparime sporadike, por pa cilësi, dhe në pak kohë gropat janë rikthyer, akoma edhe më të mëdha. E kjo ka shkaktuar jo pak nervozizëm tek banorët e kësaj zone. Ne me këshillin suk që të entojmë që të bërë. Ne e kemi thonë, nuk të kemi pun tjera dhe ka kryesia e ka kjo e ka. As nga tunë, nuk është. Ne jemi mës qytetit të bërë. Nga myti balta, kalen makine modhe, rruga vin i ven ka i plas shlop, plop, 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 në shajnë e ikin. Shumë e bezdisur, se s'ke ka të hyshe nga dalish. Po këshu janë gjitha rrugët, shiko të shi. Unë jam qytetar, kam 20 vjetë të bënoj këtu. Po të shiko edhe këtë rrugë, edhe rrugën Budi, edhe rrugën... Këte janë që të gjitha skandal. Kjo është vetëm një nga lagjet e Tiranës ku infrastruktura rrugore po degradon, aq më tepër në një kohë kur mbi këto rrugë të vjetra kalojnë me mira makina çdo ditë. Por krahas mungesës së investimeve për t'i riparuar këto rrugë, Bashkia e Tiranës nuk shtron prej kohësh asnjë rrugë të re dhe Tirana ka mbetur me të njëjtin sistem rrugor të kohës së komunizmit, ndonse automjetet në qarkullim sot janë disa qindra mira. Dhe tani ndjekim kronikën që ka të bëjë me refuzimin nga ana e bashkisë së kryeqytetit për të bërë transparencën e plotë të parave, fondeve që ajo menaxhon. Ndjekim tani. Bashkia e kryeqytetit refuzon sërish të bëjë transparente fondet e lëvruara nga pushteti qendror. Bashkia më e madhe në vend, përfituesja më e madhe e buxhetit të shtetit në rang vendor, pasi merr 2/3 e fondeve të parashikuara për të gjitha bashkitë në Shqipëri, nuk ka pranuar një auditim të prefekturës së Tiranës, i cili kishë për qëllim të verifikoj se ku shkojnë parate akorduara nga shteti.
Prefektura ka mbështetur kërkesën për auditim në ligjin numër 936 datë 26/6/2008 për menaxhimin e sistemit buxhetor në Republikën e Shqipërisë. Neni 68 i thot shprehimisht se të gjitha njësitë e qeverisjes së përgjithshme dhe shoqëri tregtare, ku shteti zotron mbi 50% të kapitalit, që përfitojnë fonde publike, pavarësisht nga format e organizimit, janë subjekti i auditimit të brendshëm. Konform ligjeve, auditimi kryhet rregullisht jo më pak se një herë në vit nga organet e specializuara si Ministria e Financave, Prefektura dhe Kontrolli i Lartë i Shtetit. Por kërkesa e prefektit të qarkut Tiranë për kryerjen e tij nuk është pranuar nga Bashkia e Tiranës me argumentimin se është e pabazuar në ligj. Përgjigjen nëse është e bazuar apo jo në ligj kërkesa e prefekturës e ka dhënë shkalla më e lartë e gjyqësorit në vend, gjykata kushtetuese. Në vitin 2000, kjo gjykatë hodhi poshtë një kërkesë të shoqatës së kryetarëve të bashkive, siç shkruhet edhe në këtë shkresë, e cila pretendonte se kontrolli i ushtruar nga Kontrolli i Lartë i Shtetit, Ministria e Financave dhe Prefektura shkelin pavarësinë dhe autonominë e pushtetit vendor. Por në interpretimin e tij, gjykata është përgjigjur se shkaqet e parashtruara nga pala kërkuese nuk qëndrojnë. Përjedhoi, kërkesa duhet të rrëzohet, se vendimi i Këshillit të Ministrave si akt normativ ka përcaktuar rregullat për kontrollin financiar në njësitë e qeverisjes vendore. Se asnjë nga këto pika nuk vjen në kundërshtim me kushtetutën e Shqipërisë dhe me kartën europiane të autonomisë vendore, se ato nuk kanë cënuar autonominë vendore. Pavarësisht kësaj, Bashkia e Tiranës nuk pranon të bëjë transparencën e parave të marra nga qeveria, nuk pranon të tregojë se në çë mënyrë ka shpenzuar ato. Të njëjtit auditimi janë ushtruar dhe njësitë e tjera vendore në qarkun e Tiranës, si Bashkia e Kamzës apo ajo e Vorës, që gëzojnë të njëjtin status me Bashkinë e Tiranës. Ne kemi patur kontrole nga prefektura e Tiranës, kontrole të cilët kanë patur një tematik të caktuar, kanë patur një program kontroli, kuptohet një program edhe i bazuar, por edhe i detajuar, dhe në të gjitha rastet, domethënë bashkia ka qenë e hapur ndaj këtyre kontroleve, ashtu si dhe kontrole të tjera, pasi ato kanë patur jo vetëm një bazë ligjore, por kanë patur edhe një mbështetje e cila i lejohet për të vazhduar ose për të audituar. Kemi pasur kontrole, si nga Kontrolli i Lartë i Shtetit, por kemi pasur kontrole edhe nga prefektura, kryesisht nga prefektura për fondet që vijnë nga buxheti i shtetit. Është e drejtë atyre ligjore, bile kjo na intereson neve edhe si bashki, që ne gjithmonë të jemi të kujdesshëm, të jemi të matur, të jemi ligjor, që këto fondet të përdorim sa dhe si duhet në shërbim të komunitetit. Pra, derisa këto janë fondet të pushtetit qendror. Por ky nuk është rasti i parë që bashkia më e madhe në vend nuk pranon transparencën e parave që ajo qarkullon. Kur e bashkiaku Edi Rama refuzoi me zërin e megafonit transparencën e komisionit hetimor të vitit 2003, refuzoi të bënte dhe transparencën e lejeve ndërtimore në komisionin hetimor parlamentar të fillim vitit 2009. Është e disa ta herë që nuk pranon të jetë transparente me paratë që administron, ndonëse kryetari i saj fjalën transparencë ka plot një vit që e ka kthyer në kryefjalën e betejës politike si kryetari i Partisë Socialiste. Patrullimi i përbashkët i policisë shqiptare dhe asaj të Kosovës ka rritur sigurinë në akset rrugore kombëtare. Kështu, siguria e udhëtarëve, parandalimi i aksidenteve dhe monitorimi i qarkullimit rrugor janë disa nga pikat kryesore të planit përbashkët të këtyre dy policive që do të zgjasë gjatë gjithë sezonit turistik. Ky është një nga kontrollet e përditshme që patrullat e përbashkëta të policisë shqiptare dhe asaj të Kosovës kanë nisur të kryejnë prej disa ditësh në aksin verior Rrëshenj-Kalimash. Rruga patrullohet në të gjithë gjatësinë e saj me mjete të dy policive dhe një teknologji bashkohore. Siguria e udhëtarëve, parandalimi i aksidenteve dhe monitorimi i qarkullimit në akset kombëtare rrugore janë disa nga pikat e planit të përbashkët mes dy policive. Puna tashmë ka nisur dhe koordinimi duke të ketë dhënë rezultatet e para. Është kënaqësi e veçantë që sot jemi këtu prezant në bashkëpunim me policinë e qarkut të Kuksit dhe kemi ardhur me një mirë kuptim dhe bashkëpunim me një strategji të përbashkët me qëllimin më të mirë parandalimin e të keqes. Duke marrë shkasë edhe nga marrëveshja dy poshtë, e qeverisë shqiptare dhe qeverisë kosovare, për sigurimin e aksit rrugor, policia rrugore e qarkut Kuksit në bashkëpunim me policinë rrugore të Kosovës po bën një bashkëpunim të frutshëm në kontrollin e gjithë drejtuesve të mjeteve. Patrullimi i dy policive në akset kombëtare do shtrihet përgjatë gjithë sezonit turistik, kohë në të cilën rritet ndjeshëm
fluksi pushuesve kosovar që vizitojnë vendin ton. Në bazë të marrëveshjes, dalit nga Shqipëria kontrollohen në pikën kufitare të Kosovës dhe hyrjet në pikën kufitare të Shqipërisë. Policia e Kosovës dhe Shqipërisë janë përbashkët, janë shumë sjellshëm, gjinën çdo vend, kështu që është shumë në rregull i mirë. Jam shumë i sigurt se çdo pikë kemi policinë dy part. As për kujtos kemi vërejtje shumë në rregull, shumë më të sigurt. Jemi shumë të sigurt në këtë rrugë, e pam policinë në çdo anë. Rruga është shumë e sigurt, rruga është shumë e mirë. Fort mirë, mirë rruga, mirë sjelljet, mirë tana. Angazhimi policive të dy shteteve vjen si rezultati një marrëveshje të nënshkruar një javë më parë nga ministri Brendshëm Basha dhe homologu i tij kosovar Bajram Rexhepi, sipas së cilës shërbimet policore rrugore të dy vendeve do konsolidojnë edhe më tej bashkëpunimin në bazë të një plani të përbashkët masash. Trafikimi dhe tranziti i lëndëve narkotike ka shënuar ulje të ndjeshme pas aplikimit të strategjisë kombëtare në luftën kundër drogës. Këtë deklaratë ka bërë ministri i Brendshëm Lulzim Basha në një aktivitet të zhvilluar sot në ditën ndërkombëtare të luftës kundër drogës. Në ditën ndërkombëtare kundër drogës, ministri i Brendshëm Lulzim Basha deklaroi se lufta me zero tolerancë ndaj këtij fenomeni me pasoja negative për shoqërinë dhe shtetin mbetet prioriteti qeverisë, duke ju referuar reformave të ndërmarra nga ekzekutivi dhe në mënyrë të veçantë strategjisë kombëtare kundër drogës. Basha tha se vetëm gjatë 3 viteve të fundit, policia e shtetit në bashkëpunim me struktura të tjera ka bërë të mundur realizimin e disa operacioneve dhe goditjen e mbi 30 grupeve të trafikut të drogës, çka sipas tij ka shënuar rënje të ndjeshme të trafikimit, si dhe tranzitit të drogës nga Shqipëria drejt vendeve të rajonit e Mëgjerë. Shqipëria ka qenë për një kohë gjatë prodhues i kanabis sativa, sasia e prodhuar në vend ka ardhur duke ulur në mënyrë drastike, por një vend i cili vetëm para 5, 6 apo 7 vjetësh konsiderohej si një llogore e humbur në luftën rajonale dhe ndërkombëtare kundër drogës. Ndërsa statistikat tregojnë për një rënje të ndjeshme të drogave me origjinë apo që tranzitojnë nëpërmjet Shqipërisë dhe për drejtim në Greqisë dhe Italisë, aktualisht ndodhemi në një nga fazat më të rëndësishme të luftës kundër kultivimit kanabis sativa. 4 apo 6 javë që na kanë mbetur deri në mbylljen e dritares për kultivimin e kësaj bime, policia e shtetit dhe strukturat e tjera të specializuara konstatojnë se në bashkëpunim me komunitetin kultivimi i kanabis sativa këtë vit në Shqipëri zbret në precedent historik të ulët. Gjatë 5 muajve të parë të vitit 2010 në Shqipëri janë sekuestruar 11 kg heroin, 605 g kokainë, 4.936 kg marijuanë dhe janë proceduar penalisht 358 persona, nga cilët 277 të arrestuar në flagrancë. 30 grupe kriminale të trafikut dhe të shpërndarjes lëndëve narkotike me 138 persona proceduar penalisht. 21 operacione speciale, 11 operacione ndërkombëtare, ku në vendin tonë janë arrestuar 26 persona. Për ministrin Basha, rëndësi të veçantë në luftën kundër drogës ka luajtur instalimi i sistemit Memex dhe ati Teams në pikat e kufirit. Gjithashtu, ai tha se qeveria shqiptare ka parashikuar që të gjitha pasuritë sekuestruara të trafikantëve të drogës tu kalojnë në përdorim viktimave që shkakton përdorimi i saj. Me Agjencinë Administrimit të Pasurive bashkëpunojmë që pasuritë që ju marrin këtyre grupeve kriminale, këtyre personave, këtyre tregtarëve të vdekjes, siç janë në të vërtetë, jo vetëm për shkak të viktimave që shkakton droga, por edhe për shkak të viktimave që shkakton si rezultat i pa parandalueshëm i përplasjeve që krijohen midis grupeve kriminale në aktivitet dhe në natyrë që merren me këtë tregti dhe destinimin e këtyre pasurive për riabilitimin e viktimave të krimit. Këto deklarata zoti Basha i bëri gjatë një takimi të organizuar në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë, ku ministri Vasili theksoi rëndësinë e veçantë që ka ofrimi i shërbimit mjekësor, mbështetja që shteti duhet t'u jap familjeve të prekura dhe trajtimin në mënyrë të veçantë i këtij problemi në përshkolla. Po bëhen gati për të përgatitur dhe një komitet ndërministror të nivelit shumë të lartë për përballimin në të gjitha fushat e drogave. Janë elemente shumë qarta të cilat do përpasqyrohen në dokumentin final të strategjisë dhe ku demonstrimi i qartë i përballimit shumë planës të problemit është evident. Një rol të rëndësishëm në luftën kundër drogës po luajnë dhe mjaft shoqata humanitare që trajtojnë viktimat e përdorimit të lëndëve narkotike. Ndërsa kryetaria e kuvendit Josefina Topalli sot ishte në një nga qendrat që trajtojnë viktimat e drogës në kryeqytet dhe prej andej bëri thirrje për çlirimin e shoqërisë shqiptare nga kthetrat e saj.
Kryetaria e Parlamentit Josefina Topalli bëri apel për një shoqëri të çliruar nga akthetrat e drogës në një mesazh të dhënë gjatë vizitës në qendrën sociale Manuel në Tiranë, e cila trajton viktimat e përdorimit të lëndëve narkotike. Pasi vizitoi më nga afër ambientet e kësaj qendre, zonja Topalli theksoi rëndësinë e veçantë që ka ngritja e një qendre shtetërore për jaftësimin e të rinjve përdorues të drogës. Unë personalisht jam sot këtu së pari për të dhënë një mesazh për të parandaluar, për të thënë ne do të jemi një shoqëri pa drogë, po kjo kërkon në radhë të parë një bashkëpunim dhe një kooperim midis shtetit, midis mësuesit, midis familjes, midis mjekut, doktorit, shëndetësis, policis, pra gjithë shoqëria jonë do të shofin si diçka për të cilën do të parandalojmë. Në këtë qendër të hapur prej vitit 2000, trajtohen 15 deri në 20 persona në ditë. Në qendër trajtohen, ka një mbajtje nga 15 deri në 20 persona në ditë, po do t'ju them që problemi i drogë nuk është thjesht çështje numrash, numrat gjithmonë do ju gabojnë, sepse tek ne mungojnë edhe shërbime dhe kanë lënë këtë problem kaq të rëndësishëm somers, do me thënë është i zhytur, nuk del në pas, sepse duke munguar shërbimet dhe të dhënat janë më të pak, ta ka një lloj konfuzioni. Gjatë vizitës së saj në qendrën rjaftësuese Emanuel, kure parlamentarja Topalli është takuar dhe ka biseduar me të rinjtë që trajtohen atje, si dhe ka parë më nga afër disa nga punimet e tyre artistike të shprehura për mes pikturës. Partia Demokratike ka reaguar sot ndaj qëndrimit që mbajti kryetari socialist Rama në lidhje me rezolutën e Parlamentit Europian dhe deklaratën e kryetarit Partive Populore Europiane Joseph Doll. Nga ana tjetër, në një reagim të saj, Ministria e Financave ka hedhur poshtë deklarimet e Ramës që lidhen me situatën ekonomike në vend. Edvin Rama dhe falangat e tij mercenar në mediat që ai kontrollon kanë ndërmarr 2-3 ditë të fundit sulmet më të egra, më të ulta dhe më të pista të denja vetëm për moralin e ti, ndaj kryetarit të grupit më të madh parlamentar të Parlamentit Evropian, përfaqësuesit Partive Popullore Evropiane që qeveris sot 2/3 e vendeve anëtare të BE-s, njeriu që u solli shqiptarëve lajmin për votimin e Parlamentit Evropian për heqjen e vizave për Shqipërinë, Joseph Dow. Gjua e përdorur nga Rama dhe mercenarët e tij në media dëshmon se Edvin Kristaq Rama është sot më i zi se jati i tij kur firmoste varin e poetit Hafzin Nela në sheshin qendror të Kuksit. Partia Demokratike, duke denoncuar me ashpërsinë më të madhe qëndrimin e ulët të Ramës dhe bllokmeve të rinj pas dështimit të tyre për të bllokuar votën në PE për vizat e Shqipërisë, ju bën thirrje qytetarëve shqiptar të dënojnë këto qëndrime antishqiptare dhe antikombëtare, të kësaj klike që urren me gjithë qenin e saj, Shqipërinë, shqiptarët dhe progresin e tyre drejt Evropës. Teoria e konspiracionit të Ramës, si në të gjitha çështjet e tjera, është një përpjekje e dështuar. Jo vetëm shifrat vjetore, por edhe dhënat e 3 mujorëve dhe muajve janë të publikuara në faqet e internetit dhe një numër të pafund raportesh nga institucionet ndërkombëtare që asistojnë Shqipërinë, të tilla si Eurostat, FMN, Bankë Botërore, Komision Europian. Ekonomia shqiptare gjatë vitit 2009 e në vijim ka performuar më mirë se çdo vend tjetër europian dhe vendet e tjera të rajonit, duke qenë ekonomia me rritjen më të madhe në Europë me 3.3%. Numri i punësuarve në ekonominë shqiptare është 18.000 punësuar më shumë se në 5 milionin e parë të vitit 2009. Eksportet shqiptare janë rritur 3 herë më shumë se njëta periudhë e vitit kaluar. Këto të dhëna të konfirmuara dështojnë të kundërtën e mallkimeve politike të Edi Ramës dhe partisë së tij për shqiptarët dhe ekonominë e tyre. Ka mbyllur punimet në preval të Kosovës samiti i 4 presidentëve të rajonit. Në konferencën përmbyllëse, presidentët e Kosovës, Shqipërisë, Maqedonisë dhe Malit të Zi janë zotuar për thellimin e bashkëpunimit dhe kanë theksuar idenë për krijimin e një zone të mini Schengenit për lëvizjen e lirë të gjithë qytetarëve. Presidenti i Kosovës Fatmir Sediu dhe ai shqiptar Bamir Topi tha se mini samiti i prevalit ishte i një rëndësie të veçantë, ndërsa presidenti i Maqedonisë Ivanov u shpreh se Maqedonia dhe Kosova kanë zgjedhur problemin
e demarkacionit kufitar, kanë vendosur marrëdhënie diplomatike, kanë hapur ambasadat, duke shprehur përkushtimin e vendit të tij për të luftuar dukurinë e krimit të organizuar. Ai u ka bërë ftesë presidenteve që të marrin pjesë në takimin e ardhshëm në Ohër. Të njëjtat vlerësime për rëndësinë e këtij samiti ka dhënë edhe presidenti i Malit të Zi, Filip Vujanović. E flasim tani për turizmin në vendin tonë. Duket se plazhet e virgjëra, natyra e mrekullueshme, infrastrukturat e jetë përmirësuar ka bërë që Shqipëria të zërfaqet kryesore në shtypin e huaj. E përditshme italiane Corriere della Sera shkruan se Riviera shqiptare është me të vërtetë një perle turizmit që mund të shijohet me siguri të plot nga çdo udhëtar. Shqipëria shihet nga të huajt si një nga destinacionet turistike më interesante, një perceptim që po gjen gjithmonë më shumë vend në faqet e shtypit botror. Corriere della Sera, një nga gazetat më prestigjioze në Italinë fqinje, i ka kushtuar një artikull Shqipërisë, vendit që si të shprehet, fshi bukuritë të ralla. Aeroportin e Kuksit, i cili është ndërtuar me fondet e Emirateve të Bashkuara dhe që do të mbajë emrin e mbretit të këtij vendi, Zayed bin Sultan. Në ceremoninë organizuar me këtë rast ishte i pranishëm edhe zëvendës kryeministri dhe ministri i jashtëm Ilir Meta, i cili tha se qeveria shqiptare do të bëjë gjithçka për ta vënë në funksion këtë aeroport brenda një kohe të shkurtër. Aeroporti Kuksit tashmë do të mbajë emrin e mbretit të Emirateve të Bashkuara Arabe, Zayed bin Sultan. Në ceremoninë organizuar me këtë rast, ka qenë i pranishëm zëvendës kryeministri dhe ministri i punëve të jashtme Edir Meta, ministri i punëve të brendshme Lulzim Basha dhe ministri i jashtëm i Emirateve të Bashkuara Arabe, Sheikh Abdullah bin Zayed Al Nahyan. Ministri i jashtëm Meta ka vlerësuar kontributin që Emiratet e Bashkuara Arabe i kanë dhënë kohë pas kohë popullit shqiptar dhe atit të Kosovës, jo vetëm për ndërtimin e aeroportit, por dhe për kalimin me sukses të krizës së Kosovës gjatë vitit 99. Gjatë ceremonisë, Meta ka premtuar se aeroporti i Kuksit shumë shpejt do të vijë në funksionim. Jam i bindur se ky aeroport në të ardhme të afërt do të bëhet funksional dhe do të jetë në shërbim jo vetëm të Kuksit dhe Shqipërisë, por edhe të Kosovës, edhe të Maqedonisë dhe do të shërbejë edhe për të forcuar më tej marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe shqiptarëve dhe Emiratet Bashkuara Arabe. Në të njëjtën linjë ka qenë dhe ministri i jashtëm i Emirateve të Bashkuara Arabe, i cili ka deklaruar se pas 11 vjetësh, kohë kur ai vizitoi Shqipërinë për herë të parë, ndryshimet që konstaton janë shumë të mëdha. Ndërtimi i aeroportit të Kuksit është mundësuar fal financimit të Emirateve të Bashkuara Arabe dhe kap vlerën e 30 milionë dollarëve. Tiranës i shtuar një tjetër spital i pajisur me teknologji moderne, bëhet fjalë për spitalin grek, i cili ka një karakter gjithëpërfshirës dhe që do të bashkëpunojë me 1000 specialistë shqiptar të sistemit shëndetësor.
Një tjetër spital privat që do të ofrojë shërbime cilësore e mjekësore do të shtohet sektorit të shëndetësisë në kryeqytet. Nga një koriku do të fillojë nga puna spitali Ugeja, spitali par privat gjithë përfshirës që do të ofrojë një spektër të gjerë shërbimesh në 23 fusha mjekësore. Drejtori mjekësor i spitalit, ish ministri i shëndetësisë Leonard Solis, thotë se kjo qendër spitalore do të ofrojë shërbime që aktualisht mungojnë jo vetëm në vend, por edhe në rajon. Është një spital që ka të gjitha llojet e shërbimeve. Spitali do jetë një qendër ekselence për të gjitha shërbimet e munguara, do të jetë qendër ekselence për onkologjikun nëpërmjet kirurgjisë moderne, nëpërmjet biopsisë ekstempore që sot ka vite që nuk bëhet në vendin tonë, nëpërmjet një kimioterapie shumë moderne me çmime shumë të arritshme për publikun shqiptar. Grupi Ygeja është i pranishëm me 10 spitale në 4 vende, Greqi, Turqi, Kipro dhe tashmë edhe në Shqipëri. Spitali do të bashkëpunojë me rreth 1000 specialistë shqiptar të shërbimit shëndetësor. Investimi për këtë spital ka vlerën e 60 milionë eurove. Edicioni i 5 i Akademisë së Yjeve ka mbritur sot në natën finale. Fituesi do dalë në mbrëmje, do të përzihet mes 10 finalistëve që erdhën në këtë mbrëmje pas 11 javëve spektakël, por edhe pas një bashkëjetese që zgjati 3 muaj në shtëpinë më të famshme të artit në Shqipëri. Sfidat, konkurenca, emocionet e garës, dashuritë dhe talentin e jashtëzakonshëm që keni ndjekur në Akademinë e Yjeve finalizohen sonte në mbrëmje në natën e 11 dhe të fundit të saj. Nata finale në një performancë të jashtëzakonshme gjithëpërfshirëse do të sjellë 10 finalistët e edicionit të 5 të Akademisë Yjeve, shkolla më e famshme artit në Shqipëri. Jemi mësuar që në 11 javë spektakël, në plot 3 muaj bashkëtesë, të shohim jetën e artistëve më të rinj të skenës së të ardhmes, sfidat e tyre të konkurrencës dhe të jetës, si brenda ashtu edhe jashtë shtëpisë. Andri, Rebeka, Endri, Fatjola, Gureldi, Arisa, Albi, Semi, Brano, Angelo kanë triumfuar dhe i kanë rezistuar sfidave më të forta. Një repertor që ka thyer rekordet e vështirësisë dhe ka treguar se Akademia e Yjeve tashmë është talent show më unik në të gjitha trevat shqiptare. Producentja Zana Çela ka dëshmuar edhe një herë përmes pasionit të saj të hershëm për muzikën dhe artin, se tashmë kjo gjë, prej një dekade afërsisht, është misioni i saj. Së bashku me televizionin Klan kanë realizuar 5 edicione të suksesshme nëpërmjet një investimi gjigant në mbështetje të talenteve të reja, ashtu sikur se di të bëjë më së miri televizioni Klan. Të vit nëpërmjet një infrastrukture të jashtëzakonshme dhe një skenografi gjigante, producentja Çela dhe televizioni Klan kanë bërë të mundur realizimin e akademisë më të famshme të artit modern dhe atij klasik në Shqipëri. Një mision që prej 5 vitesh ka vënë vulën e suksesit në ekranin e televizionit Klan. Nata finale do jetë një spektakël i niveleve të larta. Do të ndërthuren të gjitha rrymat e muzikës dhe baleteve në performancë të larmishme. Stafi pedagogjik ka përgatitur material të jashtëzakonshëm, repertori më i mirë i këtij edicioni, i cili do ndërthuret edhe me dy muzikale në përfundim të mbrëmjes. Konkurentët në natën e fundit galata Akademisë së Yjeve do përjetojnë emocione të forta, ashtu sikur se kanë provuar për 3 muaj bashkëtesë dhe spektakël në shtëpi. Emocionet e tyre do triumfojnë sonte në mbrëmje në ndarjen e çmimeve. Ata tashmë janë të gjithë të fituar, por cili do shpallet ylli edicionit të 5 të Akademisë së Yjeve. Më tepër se kur ata kanë nevojë që publiku t'i mbështesë dhe t'i votojë në mbrëmjen finale të talent show më popullor në Shqipëri, sepse artistët e së ardhmes tashmë e kanë shtëpizën e tyre dhe ajo ka qenë, është dhe do të mbetet Akademia e Yjeve. Njëzet rapsod shqiptar nga vëndi Kosova, Macedonia e Mali Zi për dy net me radh kanë performuar në festivalin folklorik komtar të rapsodis që u zhvillua në qytetin e Lezhës. Për dy net me radh mbi 20 rapsod nga Shqipëria, Kosova, Mali Zi dhe Maqedonia u bën pjesë e festivalit folklorik kombëtar të zhvilluar në qytetin e Lezhës. E veçanta e këtij aktiviteti ishte takimi i tre brezave instrumentistësh, ndër të cilët dhe ky djalosh 13 vjeçar, i vlerësuar me çmim nga juria e festivalit. Mun pëlqen lahuta çiftelia, edhe do ta maj si traditë, si zakon gjithmonë sa të mundom lahutën e çiftelin pasionin tem. Mesazhi këngës ishte se un
kam du me jetë përpara me lahuten, edhe mos me lanë më në shkëteli për mërzis, edhe me jetë, me kap lahuten në dorë. Fituesi këti edicioni u shpallë rapsodi nga Kosova i Selezi, i cili trashgon prej brezash traditën e të kënduarit me lahut. Për mu një knasi me amodhe, është me amodhe ki knasia që e pas një djallosh 2-13 vjeqë, që i bjen lahutë në kostume komtare, që 40-50 vjetë në Kosovë s'kun pa. Festivali u përshëndet edhe nga rapsod serb, të pranishëm në këta aktivitet. Esat Ruka, drejtori qendrës komtare të veprimtarive, theksoj se e veçanta e këti festivali konsiston në ruajtjen e trashëgimisë kulturore, vazhdimësinë dhe transmitimin tek brezat. Dhe me faqen kulturore kemi mbritur në fund të edicionit. Për lajme të tjera mund vizitoni edhe faqen tonë në internet të vklan.al. Ndërsa me njerë pas nesh në transmitim, më mbrëmjën e sotme do tjetë nata finale e edicionit të 5 të Akademisë së YE-ve. Unë falenderoj gjithë për vëmendjen, bashkë miru pafshim.